ku ka lindur ai, është Shqipëria që më ka qenë dhe do t'jetë gjithmonë. As ka lindur ai kë. Pra, ky ju si ka qenë gjithmonë dhe do t'jetë, ne kemi fillim. E madhi Zot ka qenë gjithmonë, i qofshim aty. Se e pati njerëz rrugës pa dashje, pa e kuptu mirë, rrugë nga trunë. O, thanë, Zot ka, se më hojnë dot. Po, mos ka Zotin në i babë, mos ka Zotin nën, mos ka Zotin djallë, asha lila, mos ka Zotin gjaj, nga trunë, gjërat rrugës. E shpalli, e madhi Zot në këtë surë të sinceritetin. Lemi elit, dua lem julet, as nuk ka lindur ai, është Shqipëria që më ka qenë dhe të tjetë gjithmonë. As ka lindur ai këhë. Pra vetë s'ka lindë, i madhë hasha lilla, se nuk o kryes, kryus i ka qenë gjithmonë dhe do tjetë, ne kemi filim. I madhë i Zot ka qenë gjithmonë, i qofë shumë ati i falë, një nga emrat më të mlajt i eshë hajul, kajul, i gjalli, i përgjesh më zdesku. Ka qenë gjithmonë dhe do tjetë, lem jelit, nuk ka lindë në një erë, s'ka i dit lindje. Pa lem jullet, as nuk ka lindur e i ka. Asha lilla, s'ka as babës në, as vlah, as motor, as djan, as djan. Një dhe një vetëm i qofshim ati i falë. Walem je kulle hu kufuon e hat. Dhe ati as kush nuk i bëhet do t'i barabar. Pra fuqia, pushtetja, absoluti ati t'i atë janë gjithë vetjela i është mi madhë. Kjo është në fakt koncepti i bukur, Allah për e këberë Zotë i është mi madhë. Çdo gjë tjetër është shumë e madhë.